Konkurrente që vjen tani kërkon ta shfrytëzoj këtë rast më shumë se sa për vete, për babain e saj, i cili nuk e di që ajo është këtu sonte. Quhem Selina Prela, jam 17 vjeç, jetoj në Tiranë, jetoj me motrën, vllajin, mamën. Babi ka shumë vite që jeton në Amerikë, por kjo nuk do të thotë që ata janë divorcuar. Ja duhet prindit e mi dhe janë njerëzit më të rëndësishëm dhe jo për faktin se ata mundësuan ekzistencën time, por për sakrificën e madhe që ata kanë bërë për mua. Pjesëmarrja ime në Voice of Albania mendoj se përveç eksperiencës që është shumë e rëndësishme për çdo këngëtar, do m'japi mundësinë që unë të eci në rrugën e vështirë dhe të bukur njëkohësisht të artit. Mendoj se do të trampolina. Baba im ka 11 vjeç që jeton në Amerikë, nuk është ndjen një pjesëmarrje time, por do ja bëj surprizë dhe mendoj se do të jetë shumë e bukur për të. Unë jam shumë e sigurt në veten time se si do performoj, por gjithsesi edhe emocionet ndolujnë rolin e tyre. Mendoj se do jenë emocionet mira sepse do më ndihmojnë që ta këndoj këngën më bukur. Sado që hyria nuk është përballë meje, më emocionon shumë pjesa kur ato shtypin butonin dhe shpresoj që të paktën njëri prej tyre ta kthej. Selina. Selina, pa. Sa vjeç je? Për një muaj mbush 17. Sa të vogla që janë, o Zot. Dhe nga vjen? Nga Tirana. Nga Tirana. Gëzohem shumë që ke ardhur këtu. Vra? Gëzohem shumë që ke ardhur këtu, se mund të them vërtet sinqerisht nga zemra që talente si ti vërtet pasurojnë këtë spektakl dhe unë jam shumë e lumtur sepse dëshiroj nga gjithë zemra që zëra si joti vërtet bëhen idhuj për rinin shqiptare, se jeni vërtet shembuj perfekt. Unë ja dhuroj gjërat e thjeshta, por me cilësi. E këndove këngën me shumë kulturë. Këndove mbi gjitha një këngë e një këngëtari që unë adhuroj, Alicia Keys, edhe e interpretove perfekt. Dhe do kisha shumë dëshirë të punoja me ty. Shumë faleminderit. Njëherë në radhë par, jam shumë e lumtur për atë që tha Mirjami, që është një model i këngëtareve me zëra shumë të bukur, që nuk janë dëgjuar akoma, që premtojnë shumë dhe që vinë me kaq thjetësi dhe modesti. Dhe dua me të vërtetë që gjithë rinia t'ju kenë juve për model. Ju që vini këtu, që dilni për herë të parë dhe të tregoni kaq me zë kaq të bukur, me interpretime fantastike dhe në shpirtin i paq të mirë, paq të thjeshtë, domethënë pa shumë komplikime. Këngën e ke kënduar në mënyrë shumë të bukur. Pikrisht asgjë, asnjë notë brillante e pastërt, asnjë fillim i joti nuk më bëri që ta shtypja butonin. E vetmja notë që unë e shtypa butonin ishte pikrisht ajo nota e ngjirur që ti e këndon sipër.
dhe që e këndon aq bukur. Unë nuk e di a je ngjirur apo në zërin tënd është pikrisht kjo karakteristikë. Jo, nuk jam ngjirur. Nuk duket se ka karakteristikë. Atëherë, në qoftë se është karakteristikë e zërit tënd, atëherë është një karakteristikë perfekte që rrallë këngëtare e ka. Faleminderit. Bravo. Dhe do të më pëlqente të punoja me ty, pa dyshim. Edhe mua do më pëlqente të punoja me Secilin për jush, për unë do zgjedh Mirjamin. Oh! Shumë faleminderit. Bravo! Bravo! Faleminderit. Atere, gjithë familja thoshte zgjidh Almën, zgjidh Almën. Ti zgjodhe Mirjamin. Nuk ishte kushtu emocionet. Edhe kisha mundet të kënga më shumë se të përzgjedhja. Nuk e di, jam shumë emocionuar. E rëndësishme që do vazhdosh më tej, apo jo? Më tej do i nxjerr më në pa lehtë mia. Cilin për jush, por unë do zgjedh Mirjamin. E shpresojmë që jati i Selinës të jetë krenar për të. No.